sono italiana, quindi sono abituata a degli standard molto alti. Regjizuria, fotografja dhe gazetaria italiane Gloria Aura Bertolini, e cila pa kohë më parë në emisionin Kilimanjaro që transmetohet në kanalin italian Rai 3, e rendiste Shqipërinë në vend të parë si destinacion turistik për këtë verë, ka vendosur të prej nga afër bukuritë e trujeve shqiptare në një vizitë e cila ka nisur nga kryeqyteti për të vijuar në Vlorë. Gazetaria Bertolini shpreh opinionin e saj në këtë vizitë në qytetin e Vlorës. Gazetaria Bertolini nuk mund të shpëtonte kamerave dhe gazetarëve të qytetit, para të cilëve shpreh se është hera e parë që vjen në Vlorë, duke cilësuar një qytet shumë të bukur me standard të lartë, ku nuk mbetet pas dhe ushqimi cilësor. Prima volta in Albania, siamo atterrati a Tirana, quindi abbiamo visitato. Është hera e parë që vin në Shqipëri. Zbritëm në Tiranë, një qytet shumë i bukur, plot me bar kafe, i pastër e i rregullt. Një qytet që na pëlqeu shumë dhe më njëherë erdhëm në Vlorë. Një surprizë tjetër e bukur. Vizituam shëtitoren e Bregdetit, Lungomaren, qendrën historike, ishullin e Sazanit, Gatishun e Karaburunit. Në profesionin tim udhëtoj në të gjithë botën. Duke qenë italiane, jam mësuar me vende të bukura dhe të një standardi të lartë. Duhet të them që Shqipëria dhe Vlora i plotëson të gjitha. Nuk e prisja një vend kaq të bukur dhe me një ushqim shumë të mirë dhe një mikpritje fantastike. Në këtë vizitë në qytetin e Vlorës, gazetaria italiane Gloria Aura Bertolini është shoqëruar nga kryu i bashkisë Dritan Lili dhe prefekti Flamur Mamaj. Bertolini vlerëson investimet e kryera në qytet, duke mos lënë pa shprehur kuriozitetin e saj se si do të implementohet vizioni bashkisë së qytetit në investimet e cilat janë në punë sipër. E duke vijuar mes humorit, Bertolini fton kreun e bashkisë së Vlorës të jap konsulencë në Itali, pasi puna e bërë sipas saj është vërtet shumë e mirë. Piacere di trascorrere una giornata con il sindaco. Në të gjitha vizitat kemi pasur kënaqësi të shoqërohemi nga kryetari i bashkisë dhe prefekti i Qarkut. Jemi kurioz të shohim pas disa kohësh se si do të implementohet vizioni i bashkisë në investimet, të cilat janë në punë sipër. E ftojmë kreun e bashkisë të jap konsulencë edhe në Itali, pasi po bën një punë vërtet për t'u vlerësuar. Gjatë vizitës së saj në Vlorë, gazetaria italiane krahas bukurisë natyrore ka vlerësuar dhe cilësinë e ushqimit, duke konfirmuar se të gjithë italianët duhet të vizitojnë Vlorën, pasi është përtej pritshmërive. Konfirmoj që të gjithë italianët duhet të vizitojnë absolutisht Vlorën, sepse është një qytet që nuk zhgënjen. Përkundrazi, është përtej çdo pritshmërie. Madje dhe makaronat janë më të mira këtu se në Itali. Çdo gjë për mua ishte pozitive dhe do impenjojmë në vetë të parë për të promovuar vendin tuaj, sepse e meriton. Gazetaria italiane Bertolini nuk ka lënë pa vlerësuar gjithashtu edhe cilësinë e qytetarëve. Për të janë një popull shumë mikpritës dhe të qeshur, ndërsa Vlora, qyteti pastër, natyra sipas saj e ndihmon shumë dhe vetmja gjë që duhet bërë është kthimi këtyre vlerave në kapital. Çdo gjë ishte shumë e bukur, e them me gjithë zemër, që shqiptarët janë një popull shumë i pritës, njerëz të qeshur, ndërsa Vlora është një qytet shumë i pastër. Natyra gjithashtu është nga pikat e forta, e cila e ndihmon shumë. Prandaj çdo gjë që duhet të bëni është ta ktheni në kapital gjithçka që keni dhe jam e sigurt që do të bëni një punë shumë të mirë në këtë drejtim. Në fund të intervistës me gazetarët e qytetit, gazetarja Gloria Aura Bertolini ka theksuar se do impenjohet për të transmetuar të gjitha emocionet që i ka dhuruar ky udhëtim në qytetin e Vlorës. Unë jam gazetare televizive, por edhe media së shkruar, dhe do impenjohem në vetë parë të transmetoj të gjitha emocionet që më ka dhuruar ky udhëtim.